Pinguinët janë një grup ujor zogj jofluturues që jetojnë thuajse ekskluzivisht në hemisferën jugore, veçanërisht në Antarktidë. Me përshtatshmëri të lartë për jetën në ujë, pinguinët kanë nuance të errët dhe pendë të bardha, dhe krahët e tyre janë bërë pendë notimi. Shumica e pinguinëve ushqehen me peshk, kalamar dhe forma të tjera të jetës në det që kapen ndërsa notojnë në ujë. Ata shpenzojnë rreth gjysmën e jetës së tyre në tokë dhe gjysmën në oqeane. Edhe pse të gjitha llojet e pinguinëve kanë përjardhje nga hemisfera jugore, ata nuk janë gjetur vetëm në klimat e ftohta, të tilla si Antarktida. Në fakt, vetëm disa lloje të pinguinëve jetojnë deri tani në jug. Disa specie janë gjetur në zonën e butë, dhe një specie, pinguini i Galapagos, jeton pranë ekuatorit. Lloji më i madh i specieve që jetojnë është pinguini perandor. Të rriturit janë mesatarisht 1.1 metër të gjatë dhe peshojnë 35 kg ose më shumë. Lloji më i vogël i pinguinëve është Little Blue Penguin, i njohur gjithashtu si pinguin zanash, i cili është rreth 40 cm i gjatë dhe peshon 1 kg. Midis pinguinëve ekzistues, më shumë pinguinë banojnë në rajonet e ftohta, ndërsa më pak janë gjetur në përgjithësi në vende me klimë të butë, madje edhe në klimat tropikale. Disa lloje prehistorike arrinë madhësi të mëdha duke u bërë të gjatë apo të rëndë, si një rritur i njerëzit. Këta nuk ishin të kufizuar në rajonin e Antarktidës, por në të kundërt, rajonet subantarktike. Ata zotërojnë diversitet të lartë dhe të paktën një pinguin gjigant ndodhet në një rajon jo më larg se 2000 km në jug të ekuatorit, në një klim më të ngrohtë se ç'është sot.